أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Vëllezër të ndershëm, fillimisht falëndrojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na bëri pjesëmarrës të dinit të vetëm të pranuar tek ai. Falëndrojmë Allahun Subhanahu wa Taala, i cili na i tregoi rrugën e shpëtimit. Dhe lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na ban nga ata të cilët e përmenin Allahun Azza wa Jall mëngjes dhe mbrëmje, ditën dhe natën. Sot me emrin Allahut Azza wa Jall do të flasmi me temën istighfari, siguri për besimtarët. Siguri për besimtarët në dunjë dhe ahiret. Dhe lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na ban që të hipmi në këtë anijen e sigurisë dhe shpëtimit. Shejhul Islam Ibn Taymija thot, feja Allahut Azza wa Jall është ngritë dhe është forcuar në dy element. E para nga ajo është tauhidi, shahadet, la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Kja është të uhidi që rënon shirkun e asgjëson kufrin. Dhe i dyti që rënon dhe eliminon gjunat është fjala estaghfirullah. Fjala estaghfirullah dhe të tëtë, o Zotë, mimbulot të metët e mija, gjunat e mija, dhe mos më ban viktim e gjunave të kaluarat të mija. Fjala estaghfirullah do të thotë taube tek Allahu Azza wa Jall. Nëse përmenet fjala estaghfirullah nën kupton pendim. Nëse përmenet taubja pendimi nën kupton fjalën estaghfirullah. Mirë po nëse bashkohet. Fjala estaghfirullah wa atubu ilej, që ka nën kupton? Fjala estaghfirullah dhe thot, o Zot, mi fal gabimet e kaluara, mos më ban peng e gjunave të mija në të kaluarën, wa atubu ilej, dhe kërkoj nga ti që të më ndihmosh, që mos të bi në mëkat në të ardhmen. Pa fjala estaghfirullah është për mëkatet e kaluara. Fjala e tubu olej do të thotë që të më mbrosh nga mëkatet të cilët vijojnë. Për këtë arsye, vëllezër të ndërsh, zakon i pejgamberëve të Allahut ka qenë që ju kanë drejtu Allahut Azza wa Jall me istighfar. Për atë dhe thot Shejhul Islam Ibn Taymija, falemderimi më i madh Allahut Azza wa Jall i bëhet me shahadet. Për atë pyetën pejgamberin Allahut dhe i than, cila është duaja më e mirë ditën e Arafatit? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duaja dhe lutja më e mirë që e kam bën unë dhe të gjithë pejgamberët
a fjala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kja është falemderimi më i mirë që i bëhet Allahut Azza wa Jall, nga se me këtë shahadet ne ja përshkruajmë Allahut Azza wa Jall që është i vetmi që meriton adhurimin dhe ibadetin. Dhe nuk i bëjmë Allahut Azza wa Jall ortak. Për këtë arsye vëllezër të ndershëm, dhe fjala astaghfirullah është simbol i besimit, është simbol i imanit. Imanlit janë ata të cilët bojnë estaghfirullah në çdo gjendje, dhe pas, jo vetëm pas gjunove, por dhe pas ibadeteve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte zakon kur të jipte selam në namazin farz thonte Estaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Pra banta estaghfirullah dhe pas çdo ibadetit. A dini pse? Pejgamberi Allahut banta estaghfirullah pas çdo ibadetit, nga se cili nga ne krijon ibadetin e përkushtuar, cili nga ne nuk ka të meta në ibadetin e tij, cili nga ne është i koncentruar në ibadetin e tij, cili nga ne është i përqendruar në ibadetin e tij. Pra secili nga ne ku tim namaz, na shkon mendja dika, na kujtohet diçka. Për këtë arsye i jepte selam dhe thik sikur që i thonte Allahut, unë e krita detyrën, mirë po s'ka dishim se në detyrën time nuk kam qenë i përqendruar sa duhet. Pra si ja kam dhonë hakun detyrës time. Për ata më fal o Zot për lëshime dhe të metat që kanë ndodhë. Dhe gjithashtu pejgamberi Allahut, në fund të mexhlisit, e bante këtë dua dhe thonte Subhanaka rabbike subhanallah, e falemdronte Allahun Azza wa Jall, kërkonte falje prej Allahut Azza wa Jall dhe thonte se kjo dua është pastrim i mexhlisit. Çka bante pejgamberi Allahut? Pra e njësonte Allahun Azza wa Jall dhe kërkonte falje. Aisha transmeton dhe thotë, një ditë prej ditëve e pyeta pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i thash: ka qenë një burr që para Islamit ka jetu e kanë quajt Ibn Judan. Ibn Judani ka qenë njeriu me karakter të mirë. Që thot Aisha, i thash pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah, Ibn Judan ka jetu në kohën e ignorancës, para se Allahu Azza wa Jall ta shpall Muhammedin sallallahu alaihi wasallam si pejgamber. Ky njeri ka pas një karakter të mirë. E para, e ka majt lidhjen me farefjesnin, e ki kanë nderu fqinjët, i kanë ndihmu skamorët. Pra tani jetën e tij ka bën mirë. Ka thonë këto të mira që i ka pas Ibn Judani, a i sjelin dobi në ditën e kiametit, këto të mira të cilët i ka vepru Ibn Judani, a i sjelin dobi në ditën e kiametit, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha jo. Tha i thash ja Rasulullah pse, ta për shkak se asnjëherë njët ai nuk ka lip falje. Pra asnjëherë nuk ju ka kujtu ati të thot Rabbi ighfirli khati'ati yawmuddin, o Zot mi fal mëkatet ditën e kiametit. Pra kërkimi i faljes së mëkateve është nga veçoritë, është nga alametet e imanit. Për atë Allahu Azza wa Jalla i përshkon Kurani i Kerim munafikët,
kur ju thoshin shkoni te pejgamberi Allahut që të lutet për ju, që Allahut ja fale mëkatet, ato i ktheishin koka dhe nuk shkoshin tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Para dëllerë të ndërsh, kush janë ata të cilët lipin falje? Ata të cilët lipin falje janë iman lid besimtarët. Para të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si transmeton Abdullah ibn Omer, i thot, meni me gjelis kur ishmi me pejgamberin Allahut, ban të pejgamberi Allahut estaghfirullah ma shumë se 100 herë. Ai që ju falen mëkatet e kaluara, dhe ai që nëse si pozohet të ketë mëkate në të ardhmen, kërkon të falje prej anës Allahut ma shumë se 100 herë në ditë. Deri sa tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai e tha këtë që ne ta kuptojmë. Tha, do njëherë kur më jenë një keqe në zemrën time, apo kur të më vrashtohet zemra ime, kur e një vetën se s'jam mirë, tha, i baj istighfar Allahut 100 herë. Pejgamberi Allahut pse e tha këtë? Nga se Imam el-Esma'iu, një gjutar kur e pyetën për këtë hadith, çka do me thonë le ju ghanu ala kalbi, tha, me pas qenë që e ka thonë që këtë fjallë, që tërkush pos pejgamberit Allahut kisha fol për ta. Mirë po, a ka mundësi që të vrashësot zemra pejgamberit Allahut? A ka mundësi që në zemrën e pejgamberit Allahut të venë ndë një keqe dhe një lëndim? Mirë po, tha, e ka thonë pejgamberi Allahut në kontekstin neve me namësu. Nëse zemra të është vrashësu, nëse një ndë një të keqe në zemrën tonë, si ke mundësi që këtë keqe ta shkërin nga zemra ytë? Si ka mundësi që ta zbuq zemrën tonë? Pejgamberi Allahu thot, ban istighfar 100 herë. Do ta shihsh se atë të keqe që e ke në zemrën tonë do të çlirohet. Çlirimi i zemrave është istighfari. Nuk ka ilaç më të mirë se sa istighfari. Pra thonte Ibn Qayyimi se istighfari njeriu e nxjerr nga veprat e liga dhe e qet në veprat e mira. E nxjerr nga veprat e ndyta dhe të urrejtura në veprat e dashura. E nxjerr nga errësirat e ulësisë në lartësi dhe e nxjerr nga çdo telashe dhe problem dhe e qet në dritën e udhëzimit dhe lumturisë. Pra çelësi lumturisë, vëllezër të ndershëm, a fjala estaghfirullah. Pra atë Abdullah ibn Omer i thot, ja numëroshim pejgamberit Allahut ma shumë se 100 herë me një mexhlis që bante istighfar. Datë shumë kërkon të bante istighfar, dhe isa një ditë ndërinë dhe i thanë, ja Rasulullah, mjaftë mo, do me thonë pusho, kam të kanoj duke bo i badet note. Dhe në kohën e sifirit, si që thotë Allahu Azza wa Jall, se Allahu Azza wa Jall i bojnë istighfar, pra kërkojnë nga Allahu Azza wa Jall që Allahu t'ja fale mëkatet dhe mos ja zonë për të madhe gabimet që i kanë bënë. Dhe i thanë, ja Rasulullah, ti Allahu t'i ka falë të gjithë mëkatet, pse po brengosës ka shumë? Pse ka që namaz notë? Pse ka që shumë istighfar? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse është ashtu që Allahu mi ka falë të gjithë mëkatet, a nuk vlen të jemi njohës ndaj Allahut Azza wa Jall për këtë mirë? Për atë Ibn Taymija thonte, se njeriu rrotullohet mes mirësive dhe gjunove. Në mirësi ka nevojë që ta falëndron Allahun Azza wa Jall. E çelësi i falëndrimit, a çelësi i tauhidit, shahadet, që ta shqiptojsh fjalën la ilaha illallah. Për atë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai që e thot shahadetin në një mëngjes, ma shumë se 100 herë, a ditë është i fortifikuar nga shejtani. Dhe ai që e thot në mbrëmje, ma shumë se 100 herë, apo 100 herë, është i fortifikuar, i mbrojtur tanë natën. Pra, çelësi i falëndrimit, a tauhidi shahadet. Ndërsa çelësi
i faljes së gabimeve, a fjala estaghfirullah, para transmetohet, me një hadith që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që thot shejtani se unë i shkatërova bitë e Ademit duke i gjitë në mëkate dhe gabime. Unë i largova prej rrugës Allahut bitë e Ademit me gjuna dhe mëkate. Mirë po ato më kthien dhe më shkatëruan duke kërku falje dhe duke bë istighfar. Para të kanë thonë se helmi i shejtanit është fjala estaghfirullah. Nëse don me elmu shejtanin tan, s'ka helm që mund të amposh shejtanin përvec se fjala estaghfirullah. Pra do leja të ndërsh, të parë ton ishin ata të cilët kërkonin prej Allahut Azza wa Jall që Allahu Azza wa Jall t'ja falë mëkatët atyre. Aisha radiallahu anha transmeton, tregon dhe thot se pejgamberi Allahut e pa shpeshtu fjallën e staghfirullah më shumë në fund të jetës e ti. E pastaj i thasht ja Rasulullah, po të shofë se po ban një loj istighfari në kohën e fundit, që se ke pas zakon ka të shumë me bon gjatë jetës tonë. Tham lejo oj ajshem le në gjengjën time. Kase Allahu Azza wa Jall më ka që selam dhe ka thonë, nëse e shef një shenjë në umetin tanë, atëherë ti madhroja Allahun Azza wa Jall dhe ban estaghfirullah. Nëse e shef një shenjë në umetin tanë, atëherë madhroja Allahun Azza wa Jall dhe ban istighfar pa kërko falje. Cila është kjo shenjë dhe alamet që nëse e shef Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është porosit që të ban istighfar nëse e shef se muslimant shtohen në umetin e pejgamberit Allahut. Nëse e shef se fejnë Allahut e pranoj njerëzit, atëre faktikisht misioni pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kam baru. Atëre pregaditët pejgamberit Allahut mu taku me Allahut. E ai që donë mu taku me Allahut, s'ka sendë ma i mirë që pregaditët se sa me kërkimin e faljes. Për atë Allahu Azza wa Jall e zbriti këtë sure pas shërimit të Mekës. Idha ja e nësrullahi wal fethi. Kur të vejë në ndihmë Allahut dhe kur të përjetoj çlirimin e Mekës. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillah afwaj. Do të shifsh ato ditë se njerëzit turm turm apo grupe grupe do të hinë në Islam. Çfarë atëre të veprosh ti o Muhammed? Fesebbih bihamdi rabbik wastaghfir innehu kana tawwaba. Atare ti madhroj Allahun Azza wa Jall me subhanallah, me alhamdulillah, me la ilaha illallah, wallahu akbar, dhe ban istighfar shumë se Allahu fal. Pra te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht e madhronte Allahun Azza wa Jall dhe kërkonte istighfar. Deri sa tha Aisha radiallahu anha, fjalët e fundit pejgamberit Allahut në këtë dunjo ishte fjala istighfar, kërkim falje. Dhe pejgamberi Allahut e kishte zakon, nëse u smund të njëni prej antarëve ton, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha e fshinke me dorën e ti, e pastaj e bante këtë dua dhe thonte, Allahumma rabban nas mudhibil ba's ishfi ente shafi, la shifa illa shifau. E bante këtë dua dhe e fërkonte të sëmuarin. Dhe pejgamberi Allahut kur u smu, ta e mora dorën e pejgamberit Allahut që t'ja bajnë njëjtën dua dhe t'ja fshinë trupin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mi po pejgamberi Allahut tha ma iki dorën. E kur e iki dorën pastaj tha o Zot më fal mua, o Zot, pra kam dëshirë të shkoj të shoqëria e lartë. Dhe pastaj e luhata dhe e parë se ka vdekë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra fjalët e fundit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishin kërkim falje dhe Allahu Azza wa Jall siç e ka bën zakon që mos vdeste asnjë pejgamber pa e qenë me laqën e vdekjes me pyet dhe me i thonë, a ke dëshirë me jetu Allah?
apo ke dëshirë të shkosh të Allahu Azza wa Jall. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e zgjedh që shkon të Allahu pasi që të kërkon falje prej anës Allahut. Ai që s'kish asnjë mëkat, asnjë gjuna, megjithatë kërkon të falje prej anës Allahut Azza wa Jall mëngjes dhe mbrëmje. Dhe në frymarrjet e fundit kërkoi falje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej anës Allahut. Si mos kërkojmë faljen ndërsa të gjithë të mirat që Allahu Azza wa Jall ne ka dhonë, a jena na falemderues dhe mirënjohës për gjithë të mirat që Allahu Azza wa Jall ne ka dhonë. Pra ne s'kena mundësi që ta falemdrojmë Allahu. Mos flasmi që Allahu Azza wa Jall i bojnë gjuna natën dhe ditën. Pra këtë arsye, zakoni pejgamberëve të Allahut ishte kërkimi faljes. Pra thot Ibn Taymiyyah, ata të cilët e kanë ata të cilët e kanë shprehi në jetën e tyre të kërkojnë falje, pra të bojnë istighfar, janë ata të cilët e ka, i kanë model pejgamber të Allahut. Ndërsa ata të cilët pritojnë të kërkojnë falje dhe arsyetohen se Allahu ka dashur ashtu, këto e kanë model shejtani në runa Zot. Pra Ademi alayhis salam kur gaboi ju drejtu Allahu dhe i tha, Rabbena, dhalemna enfusena, wa in lem taghfir lana, wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. O Zoti jon, vërtet ne kemi gabu, pra na pranoj faj, nëse ti nuk na fal, dhe nëse ne nuk na tejkalon gabimin ton, vërtet do të jemi nga të humburit. Nuhi alayhis salam ju drejtu popullit të vet dhe i tha, fe kultu staghfiru rabbekum innehu kana ghaffara. Tha unë i drejtoa popullit tim dhe i thash, drejtonu Allahut me istighfar, kërkoni falje prej anës Allahut Azza wa Jall, se s'ka falës më të mirë se Allahu. E Allahu jo vetëm që ta fal, por Allahu Azza wa Jall ash ai i cili ka premtuar që dhe gjunat ti shëndron nëse vapë. Pra s'ka më bujar se Allahu. Nga ne çfarë kërkohet? Nga ne kërkohet që ne nga thellësia e zemrës t'ja shprehmi Allahut Azza wa Jall se vërtet e pohojmë dhe pranojmë se jemi gjunaqar. Kërkojmë nga Allahu Azza wa Jall që Allahu t'na fal. Allahu ka premtuar. Mos u dëshpëroni rob të Allahut që e keni tej kalu kufit në jetën tuaj. Se Allahu jo që i fal të gjithë mëkatet, po Allahu dhe mëkatet i shëndëron nëse vapë. Atë shumë Allahu Azza wa Jall e don faljen që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me qenë ju që jeni rob që nuk gaboni kur në jetën tuaj. Me pas qenë ju të tillë, Allahu Azza wa Jall ju kish duk, kish prun njerëz, ki shpru rop të cilët i bojnë mëkat Allahut dhe kërkojnë falje prej Allahut Azza wa Jall, Allahu Azza wa Jall i falë. Për këtë arsye pejgamberi Allahut u gëzonte me të madhe, me atë të cilën u gëzonte dhe Allahu Azza wa Jall. Me një hadith e pon Ali ibn Ebi Talib, dhëndrin e pejgamberit Allahut i cili kur hipin kafsh boni bismillah, e pastaj kur ulën shalën e kalit, tha elhamdulillah. E pastaj Ali ibn Abi Talib e lexoi fjalën e Allahut që tha Allahu në Kur'an i Kerim, Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Të janë sunet të lexohet kjo ajet kur i bëni në mjetet apo në automjetet tonë. E pastaj i tha Ali ibn Abi Talib tri herë elhamdulillah, elhamdulillah, elhamdulillah. Pastaj tha Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar tri herë. E pastaj e boni këtë dua dhe tha, Rabbi dhalamtu nafsi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. O Zoti im, i kam bo padrejtësi vetës time, më fal mua se nuk i fal gabimet dhe mëkatet vetëm ty. E pastaj u qesh Ali ibn Ebi Talib. Të pranishmit e pyetën dhe i than, pse po qesh? Tha, nga se e kam pa pejgamberin Allahut
ka vepru si që veprova unë, e pastaj aqesh për nga meri Allahut, dhe të pranishmit e kanë pyet për nga meri Allahut dhe i kanë thonë, pse po qesh ja Rasul Allah, tha po qesh nga se Allah u qesh me këtë robë, pse u qesh Allah, tha Allah azze o gjel u gëzu dhe u qesh, dhe tha, e din në robi im se nuk ka zot që e falë këtë përvec se meje, për këtë arsije unë do të fali këtë njëri. Transmeton e Burejra që hadithin e kanë zerë Imam Bukhariun sahihun e ti, që thot, Allahu azze wa gjell, kur di drejtohet një rob, Allahu azze wa gjell dhe i thot, o zot më falë mua. Allahu në mesin e me legve thot, e di në robi im shumë mirë, se s'ka zot qeter që mund me falë këtë posmeje, para ta dëshmoni se unë këtë e falë. Pastaj i tha ki ban prap më ka të gabon. Pastaj prap Allahu i thot, o zot më falë mu. Allahu i thot me legë, dëshmoni se robi im e din fortë mirë se nuk i falë më ka të për pos mej. Pra ta unë këtë njeri e falë. Ta pastaj i prap gabon, prap sa i pap i drejtojt Allahu derisa në tretën herë apo të katërën herë që thot Allahu pra letë vepron që farë të donë ki robë se gjunoj dhe mëkati nuk e dëmton këtë njeri. Cili është këtë njeri që mëkati dhe gjunoj nuk i bën zarar, nuk e dëmton, është ai cili e ka zakon sër që gabon i pendohet Allah. Pra ai që pendohet Allah dhe vazhdimisht, është i vetëmi që nuk e dëmton mëkati. Pra atë thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, se nuk e vepron një njeri një vepër të mirë, vetëm se me leku që anë kraun e gjatë ja shënon me njëherë. Mos i bere pishman që e bona këtë mirë. Ndërsa nëse e ban një mëkat dhe një gjuna, i thot Allahu azze wa gjel me lekut nanën e majtë, në mos ja shkëruaj 6 orë. Mos ja shkëruaj 6 orë, se ka mundësi me nëna 6 orëve ki njeri të pendohet. E nëse pendohet nuk ja shkëru në me leku, e nëse kalojnë 6 orë dhe nuk pendohet, ja shkëru në me leku vetëm një gjuna. Pra ka ma bujarë se sa Allahu azze wa gjell. A ka dikush që e donë birin e ademit ma shumë se sa Allahu azze wa gjell. Pra atë për nga meri Allahut kër e pa një nonë që e kish hubë fëmijën e saj, që i shkoj dhe pastaj takohet me fëmijën e saj me një betej prej betejë. Dhe nona atë shumë vërapon derisa e përqafon fëmijën e saj, e përqafon dhe e shtrëngon gjoksin e saj. Dhe pejgamberi Allahut e shfrytëzon këtë rast dhe i thot sahabëve, shokëve të pejgamberit Allahut, çfarë mendoni? Me i thon kësaj nane, hedhe fëmin tan në zjarm, a e kishte hedh? Me i thon kësaj nane, hedhe fëmin tan në zjarm, a e kishte hedh? Tha një Rasulullah, tha na e pam të gjithë jemi dëshmitar se kjo nane moti ko e lip këtë fëmin dhe tash ataku, ajo është në gjengje. Vetën e saj me hedh, e fëmin e saj nuk e hedh, thot Allahu azza wa jall, i donë robë të vetë ma shumë se nona që e donë këtë fëmin e saj. Pra Allahu azza wa jall nuk donë që robë të vetë t'i hedhe në zjarë, për këtë arsije neve na mundsoj që Ramazani të përsërit të gjdo vit, nga se vitin e kaluar ndoshta se ne përjetuar një badet. Ju mire i boni men, se di vitet e kaluara, ne u privuam nga teravia, jo vetëm nga teravia, po fëmiu prej babës hikte dhe baba prej fëmijës u largonte dhe u distancënde. Vdishin të vdekurit tanë dhe nuk i prekshmi me dorë për çkak infektimit ja pra Allahu e ngritë. Na i dha shansën edhe njerë që ne vërtet e keni për një me që e dojmë shtëpinë Allahut, a jeni për një me që e dojmë Allahut, a jeni për një me që vërtet në u patëmi për malu të qëndërojmë bashkarisht kolektivisht në shtëpit e Allahut. Me i nejtë Allahut nga ditë, dhe gjenë që amit ata të cilët dërdëshmojnë për neve. Qovë për neve apo kundra neve, për këtë arsi e shvitë zonë e rastin, për deris Allahut në mundësoj të përjetoj me Ramazanin, që ato ditë apo vitet e kaluar asë njëni prej nesh nuk e paramendon të se mund gjengja të rikthehet si qka qenë. Kejtë me ndojshmi se motan jeta ka me nashku me moska, me gjitha ta Allahu deshti që ngriti këtë bela dhe këtë sprov nga ne, mirë po erdhë kjo sprova e dit, kjo i thojnë sprova e sërras.
sprova e mirësive, sprova e bujarisë Allahut Azza wa Jall, ku jeti gjatë natës, përse kafat dhe kafiqet të stërmbusha ndërsa xhamit të bosha disur, përse gjë kafat të stërmbushur, për një makjato dhe një kaf, i përbuz një metët e Allahut Azza wa Jall, ndërsa Allahu Azza wa Jall, ka tregu pejgamberi Allahut që ai që i fal namazin e taravis, apo namazin e natës me imam, e ka shpërblimin si kur mu fal të natën. A je fal dhe njëherë, a ke prehu dhe njëherë një jetën tone të falësh të natë. As njoni për neve se ka provu, as për ta provu. Për shkak se shkova thënë që xhami i mirë, po shumë be pesgaç. Ma gatë se në hiret me qëndru në kam nuk është në dunjo. Ma gatë se në hiret me qëndru në kam, as një vend nuk ka. 50.000 vjet një dit në hiret. Kush priton të qëndron kom, disa qaste në këtë dunjo, ka me qëndru gatë në hiret Allahu në rujt. Për atë ta pejgamberi Allahu dita kiametit në shegat, dita kiametit djeli zbret mi kokat e njerëz, ditën e kiametit njerëz të zhitur në gjersët e tyre, ditën e kiametit njerëz të uritur të etshëm. Vetëm muslimoni dita kiametit i zgjatë thasa mes drekës dhe i kindijës. Cëllit musliman? A i cili gjamia është dëshmitar për ta e nuk është kundra ti. A i që muezinit për nga merit Allahut kër i ka thonë hajjalës salam, e janë namaz, ju ka përgjigj, jo që ju ka përgjigj, po transmitohet nga të parë toni i cili thotë nuk e moj men dhe njëherë me ani se zoni me thirë e unë mos me qenë safin e parë. Ato garo ishin qenë safin e parë. Pra atë thot pejgamberi Allahut, me dit njerëzit dhe çka ka më ju përgjigjë më ezinit kishin arë dhe zhagëzë. Me dit se çfarë shpërblimi Allahu Azza wa Jall ka bon për ata të cilët i përgjigjen më ezinit kishin arë zhagëzë nga shtëpit e tyre, për të lakëmu që të shkoqisin dhe të morin pjesë në sevapët që Allahu i ka premtu. Pra leo të ndërsh, a nuk jemi ne ata të cilët i përbuzëm nimetet e Allahut, a nuk jemi ne që të mirët e Allahut i shfitzuam, mirë për Allahut Azza wa Jall nuk ja këthie me të mirë, a nuk jemi ne ata të cilët e ndëgjuam nefsin ton dhe ja përmbushëm kërkesat e nefsit ton shpesher, na jemi dëshmitarë. Se jemi gabimtar dhe gjunaqar, mirë pa Allahu thot në Kurani Kerim, yuridullahu e jetube aleikum, Allahu ju don atë shumë që Allahu ka vendos dhe dëshiron që pastrojnë. A jeni të interesuar të pastrojnë? A jeni të interesuar të pajtoni me Allahu? A jeni të interesuar të regulloni raportet mes juve dhe Allahu? Allahu Azza wa Jall gëzohet kur një rob i kthehet Allahut Azza wa Jall më shumë se sa një njeri që ke shmor një udhtim në mesin e shkretinës. Thot pejgamberi Allahut, sa gëzohet Allahu kur një rob i kthehet Allahut Azza wa Jall. Më shumë se një rob i cili ka marrë një udhtim të lartë dhe ai i cili ka qenë në Arabinë Saudite apo në botën arabe e kupton çka do me thonë shkretin. Pra në shkretin nëse hi, shkretin nëse Allahu Azza wa Jall ta mundson me imren, dhe GPS me vete s'ke, atëre faktikisht ti ja ki nënshkru vdekja në vetë vetës. Si kur ai i cili i në mesin e detit dhe nuk din orientime e unë bregat e detit. Par këtë arsije u ledhë të ndërsh. Thot për Ameri Allahu një njeri ka mor një udhtim dhe ka i në mesin e shkretirës, dhe duke qenë ai në udhtim bjen të pushoje pak me një hijë. Dhe kur zgjohet për hijës, e shef se devja me ushqim, me pirje, çka ka pas i ka hub. Kërkon gjathtas dhe majtas, kërkon derisa dorzohet, dhe bindet se është i vdekur s'ka mjet të jetesës. Tha dhe shtrinjët, me një i edhe pregaditë të vjen me laqe e vdekës, që që mërë shpirt. Tha imshel sit, tha kur di qele sit, e shef devën me këtë ushqimin para ti. Sa gëzohet kë njëri? Tha kë njëri atë gëzu atë shumë, deri sa në vend se ti thoe Allahu ti e zoti jem dhe unë jam robi jot,
agabon në shprejë dhe thot, o Zot, ti e robi jem e unë jam Zoti jot. Thot gaboj për gëzimit madhë dhe njeri shumë shpesher gabon në shprejë për gëzimit madhë. Allahu tha gëzohet për një rob, nëse i kthehet Allahut Azzawajal ma shumë se sa është gëzuar në robi që e ka gjetë mjetin e jetesës. Pra Allahu po gëzohet nëse ti i kthesh, ndërsa ti ala luatër dhe kujtosh, a talon dohonin a më të stalon. Të talon. 40 cigari kam pi, tash ka 28. E qenë në mesër proma 26, të në 24, të në 12, të në 10, të në 7 dozën mësë bajramit. 4, 6, apet 30, apet 60. Kursën e le dohonin a njeri që me ndonë se me faza ka me lonë. A disë li e le, a i cili e merë paketin e shkirën dhe thot, o Zot, une të përgjigja thirjes tonë se ti ke bo haram e lash, ama une jam rob i dopt, tim një monë viç me lonë. Se njoni i kështë asprije në gjohoni 24 vetë edhe e lenë. Ndërsa grujën se kështë e morë 8 vetë edhe një ditë i banë potere para iftarit. Të të grujës 24 vetë dohoni në kam lonë për 8 vetë sni, hiq. Kloa dhe sni, bilë. Unë 24 vetë dohoni në kam lonë e s'po të lishë në ti. Pra vledhë të ndëshmë ka plotë as i duanë gjitë. Që janë gjendje 3 erë me lonë grujën amo dohoni në se në le. Pra ne nuk kena mundësi as dohonin me lonë, se na s'kishmi pas mundësi as në gjami me ardë, s'kishmi pas mundësi as para Allahot me qëndru, s'kishmi pas mundësi as me agjeru, Allahu mos me nanimu. E atërë për jamëri Allahot që ka thonë, istajn billah wala ta'gjes. Kërkon dim për Allahot dhe mos u ban i pa aftë. Pa thonë për jamëri Allahot, ma i pa aftë në këtë dunjo ash a i cili nuk di mu lutë. Nuk dhëtë Allah një momë, o Zotë. Unë s'kam takat, mjep takat. Unë se me zgjidhi këtë problem, ma zgjidh ty. Pra ama i pa aftë, ash a i cili, ash i pa aftë që t'i banë dua, Allahut Azzawajal të lutët, që Allahut Azzawajal të falë. Ebu Gjellin në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi Allahut eftonte në fe në islam. Ndërsa i qka thonte, o Zotë i madhë nëse ash hakë, këtë që pëfton Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ha Ebu Gjell, tha zbript në neve gurpi që elit, ose në ndëshko me ndëshkim të dhemsh. Prapëshi nuk di me lip vipëm vetëm prapë. Vese me thonë, nëse është hak, në mundësot të përkrami atë. Nëse është batil, në largo prej asoj. Kishte para gjikime, para pejgamberit Allahut. I ba Allah e të regon se Ebu Gjeli kur u lut njëherë, ju kujtu mu ju lut, këshire se lutët. Pëso këtë që lutën disa të cilët nëse, vërtet, islami a fe e vërtet, atëherë merë ma shpirtin dhe qom ku dush. Pra në vend se me dhonë o Zotë, nëse është e vërtet, ma zgjero gjoksin të pranoj dhe qemi lumë tërme ta, ki lutët prapë. Shumë njerës kur lutën, lutën prapë. Ebu Gjeli ishte imami prapshave i cili tha Allahut Azzawajal, in kena adha ul haqqa min indik, o Zot nëse ash e vërtet kjo e vërtet nga ty, femtir alejna hijarat e mine sema, atërë ti në zbrit gur nga qeli. Ja Ebu Gjeli për gur në me zrip ka qeli bin biko këntaun. Gur nga qeli bin biko këntaun. Si kur njoni cili kishte njët, në njën e arës edhe të nejt i be mbi kokë një arë. Vali ka nejt në njën e arës edhe ka thonë gjithë ki trup, gjithë kjo arë, arët një kaqore që ka të vëglë. Kungëli një kaqore los, gjithat kungëllë. Pse Allah si ka bon arët sa kungëli? Të nejt i be një arë për mikrije. Ja ku i do të thotë, mu paskon kungëllë, që ka kishtë ndohë? Për këtë arsije, Ebu Gjeli thënë të o Zotë, nëse është hak kjo e vërtet, atëre në zbrit ti gurë mbi qielli ose në ndëshko. Allahu Azzawajal i përgjigjet, Ebu Gjelave dhe i thotë, o me kenë Allahu li adhibe hum wa ente fi. Allahu nuk e ndëshkon një popull për diri sa ti o Muhammed një mesin e tyre. Ebu Rejra dhe Ablam një Abbas i thënë të umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam i ka pas disiguri. Njona prej atinve i ka ikë ka shku, ka met e dita siguri. Dhe gjore që ka thotë Allah, o ma kenë Allah u li adhibe om,
wa ente fihim. Allahu nuk e ndëshkon një popull për derisa ti je në mesin e tyre. Pra mu paskon Allahu i kishtë bitë gurë nga që illi e bugjeli. Ja kishtë pranu doajen. Mirë po Allahu nuk e ndëshkon një popull për derisa ti je në mesin e tyre. Nga se Allahu nuk e ka ndëshku popullin e Mekas edhe kur e ka sulmu Ebraha. Allahu e ka rujt. Edhe pse e para herë një histori që Allahu i ndimon mushrikëve kundra idhëtarëve të librit. Si zakonisht Allahu Azza wa Jalla i kanë ndihmu i thtarëve të librit për shkak se i kanë besu librat qiellor. E vetmi rast në Mekke, Ebraha krishter, i thtari i librit, kur shkon me rënu qabën, Allahu e mbron edhe nuk e lën me prish qabën, mirë po i qonë zogjim, të cilët me gura leca e shpartalojnë ushtri në elefontit dhe kjo sure, ka zrip surja elefontit në Kur'an i Kerim që sqaron se si Allahu e shpartalloi ushtrinë e Ebrahas. Kua sekreti dhe i kemeti pse Allahu e shpartalloi dhe nuk ja mundsoi që me prish qabën, nga se na devit ka lind Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra para se lind Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, Allahu e ka mbroj qabën e si ka mundsi që Allahu azza wa jall ta rënon popullin e Mekkas, ta ndëshkon popullin e Mekkas. Kose në mesin e tyre është njeriu më i përzgjedhur, njeriu më i dashur që jeton Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra Allahu i përgjigj dhe tha: "O ma kan Allahu yu'adhibuhum wa anta fihim, wa ma kan Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun." Dhe Allahu nuk e ndëshkon një popull përderisa ata kërkojnë falje dhe bojnë istighfar. A kuptuat pse belat dhe sprovat u ngritën nga në për shkak vaksinës. Vaksina 6 muaj edhe kaloi afat. Vaksina ka qenë vetëm një lloj biznesi i cili ka bërë milionera apo bilionera disa njerëz. Po sidoqoftë, nëse vaksina e ka efektin e vet, ajo pas 6 muajve s'ka efekt me pohimin e tyre. Po Allahu e ka ngrejt bela në vëlletët të ndërshëm se në mesin e umetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ka njerëz që kojnë istighfar kërkojnë falje. Pra atë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos më kanë pleqet që gujzat e tyre i përullin namaz. Dhe mos më kanë baktia që kolot dhe s'ka fajin e bive të ademit. Dhe mos më kanë fëmit që s'ka në faj edhe ata dojnë me thidhë. Allahu do ta kish zhvri belan pas belas. Pra Allahu azza wa jall për shkak njerëzve që e bojnë istighfar dhe kërkojnë falje, Allahu azza wa jall e ruan e mbron një popull. Për shkak një njeri të mirë, Allahu e ruan një qytet. Për shkak një njeri të mirë, Allahu azza wa jall e mbron një lagjë. Për shkak një njeri të mirë, Allahu e ruan një gjenerat. A nuk ishtë di pejgamber të Allahu që Allahu i dërgoj në Antakia gjë? Ta drejtoj një mur që ishte duke u shtremu. A dini për shkaj këmet ishte? Di pejgamber të Allahu Dhulkarnejni dhe Musaj e drejtojnë këtë muri pa pages, pa kur një farë interes. Nga se Allahu azdhe o gjel e rujt e drejtoj muri nga se në muri ishte një thesar. Ki thesar ishte i dijetimëve. Këta dijetima e kanë pas babën e mirë. Disa kanë thonë se stërgjishin e shtatë e kanë pas të mirë, Allahu ja ka rujt stërnipave të tyre edhe thesarin në tokë. A donë që e vladet e tua dhe nipat e tua Allahu mi rujt, banu njëri mirë. Frigojë Allahut azza wa jall në rini, Allahu t'i runë e vladet, Allahu t'i runë pasarësit e tu. Për këtë arsye u ledhë të ndërsh, Allahu nuk e ndëshkon një popull për derisa ata kërkojnë falje prej anës Allahut azza wa jall. Allahu azza wa jall nuk e ndëshkon një popull për derisa ata i përulen Allahut dhe kërkojnë falje, nga se e din se nuk ka falës por Allah, pos Allahut azza wa jall. Për këtë arsye, gjithashtu thot Allahu në Kur'an i Kerim: "Wa ma kana Allahu yu'adhibuhum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun." Pra nuk e ndëshkon Allahu një popull derisa ata kërkojnë istighfar. Thënë kja jetë dhe ka zbrit ditën kur amor dilin kone për nga merit Allahut. Në Medina është mor dili derisa abon notë. Dhe për nga meri Allahut ta frikë se bobot kja met.
Për ata kur të mirët hana dhe dili neve në sunet me nëzitun shka në namaz, me nëzitun doa dhe një stikfar. Për shkak se pejgamberi Allahut kër e pasi umur dili nëzitoj në namaz. Tha u lidh pejgamberi Allahut namaz, transmetusi transmeton dhe thot, tham që nuk do të bere në ruku atë shumë që e zgjat. Pasta i ra në ruku. Pasta e zgjat i ruku në thanë s'ka mu qupi i rukus. Pasta i ungrit për rukus, janë se elhamin apet një surë. Pasta i ra për zditi në ruku. I vetëmi namaz që i ka di rukuja, ashtë namazi i marjes e dilit dhe anës. Pasta i pejgamberi Allahut e ra në sejshdem, dhe ju lutë Allahut dhe i tha o Zot, asum ki premtu se nuk e ndëshkon një popull për derisa ti e në mesin e tyre. Atëre u hap dhe dili dhe tha pejgamberi Allahut, nga se ato atë ditë pa të mi bi pa të vdek pejgamberit Allahut gjali ti, Ibrahimin. Dhe njerëzit thanë se hona dhe dili janë morë për çka vdekjes e Ibrahimit, e pejgamberi Allahut tha hona dhe dili nuk miren për vdekjen apo ngjalljen apo lindjen e dikujt. Hana dhe dili janë argumente dhe fakte të Allahut Azza wa Jall. Dhe Allahu Azza wa Jall nuk i merr ato vetëm për t'i friksuar opt e ti, kur ta shifni se është morë hana apo dili, nxitoni jo, nxitoni ato ditë që t'i bani Allahut Azza wa Jall ibadet dhe istighfar. Transmeton Ibn Abi Auf, i cili thot e një njëri të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Vjen të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, po përpiq na të mësoj diçka pi Kur'anit, a mos po ma kap hiç. Çisht falna. Çka tham namaz për derisa zdi kur gjom me lexu nga Kur'ani. Ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha thuaj subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Tëra pastaj i tha pejgamberit Allahut, tha kjo për Allahun falëndrim, tha ka diçka për mua. Pra ka dini dua që un ta baj për veti që kam dobi, tha po. Tha thuaj Allahu maghfir li warhamni wa'afini wahdini warzuqni. Thuaj o Zot më fal mua, më mëshiro mua, më jep shëndet mua, më ullzo dhe më furnizo. Këto janë pesë duaja që jam mësoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe populli i Irakit ku tërte Enes ibn Malik shërptori pejgamberit Allahut dhe i than na ban dua o shërptor o shoku i pejgamberit Allahut. Ai e boni këtë do dhe tha Allahu me gfil lena warhamna wa atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. O Zot na fal neve, na mëshiro, na jap të mirën dunjo dhe në akhirat dhe na mbroj nga zjarmi i xhenemit. Nga zjarmi, nga ndënimi jot. Ato thënë na banë edhe la do. Ajo për Enes ibn Malik prapë boni këtë do dhe i thënë, nëse Allahu ja pranon këtë, ja ka dhonë mirësin e dunjos dhe akiretit. Enes ibn Malik thotë shku me pejgamberin Allahut, të një sahabi që ishte i smur, edhe atë shumë i smur në shtratë, deri sa ishte mledhë, si ku ishte bon, si ku një zog i lagur. Dhe tha pejgamberi Allahut, o filan, tha, hiç nuk banë do atë jo. Tha po ka po do. Tha çfarë do e ki bo? I ka thonë o Zot, nëse ke para pa me më dënu, dënë më dunjo e mos më dënë në akhiret. U busjesh me jamere Allahu ta smunësh me bat. O si dhuj Allahu ta Zot, nëse mund me, nëse më dënon, më dënë në dunjo. Se as në dunjo, as në akhiret, azabin Allahut se në përballon. Po çka të thamë ja Rasulullah? Tha thuj e Rabbena, atina, fi dunja, hasene, wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. O Zot, na jep të mirën në dunjo dhe na jep të mirën në ahiret. Se Allahu ka të mirë, ka mundësi me na dhënë të mirë edhe në dunjo edhe në ahiret. Dhe na ngabroj nga zjarmi i xhenemit. Kjo është duaja që e përsërit te pejgamberi Allahut sa më shpesh. E lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na fal gabimet, Allahu të na begaton me të mirën këtë dunjo dhe në ahiret. Lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu agjerimin dhe ibadetën të Allahu Azza wa Jall ti pranon. Ata të sëmuari dhe plet që s'kan mundësi të në shëshrojnë në këtë ibadet, lusim Allahun Azza wa Jall që nga sevapët mos t'i privon.
Në akhiret vëlezri dhe motra që i kena përcel, Allahu Azza wa Jalla ti mëshiron, wa akulu qavli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.